ne do të kemi një qeveri të koalicionit, për shkak se nuk kemi dhënë provimin që një parti me u heqë Kosovën, ende jemi të pa emancipum këtë drejtë. Gati 99% jemi sigur që do të kemi qeveri të koalicionit. Qeveria ka për detyrë mi rritë pagat. Edhe është mirë mi rritë pagat. Pagat zvoglohen vetëm në rast të jashtëzakonshme të luftës. Edhe të mirë përkohshme. Edhe para zgjedhjeve. Po, a mi rritë para zgjedhjeve. Po zgjedhjet janë të mira. Është një garë mirë, domethënë demokratike. Edhe fiton populli. Unë e kisha konsideru se ne me pas zgjedhje duhet 2 vjet të zgjedhje parlamentare. Se shikoni programe që i kanë rritjen e pagave, njerëj pa ja qëllu nuk e lënë për këtyre. Kushdo qoftë që janë pushtet. Dhe të çështja e zgjedhjeve, a mund të ketë ndikim administrata e re amerikane tek rezultati zgjedhor në fund në nënshkurt? Direkte, po, unë sa kam njohuri, dhe do thonë, ne do të kemi një qeveri të koalicionit, për shkak se nuk kemi dhënë provimin që një parti me u heqë Kosovën, ende jemi të pa emancipum këtë drejtë. Kështu që gati 99% jemi sigur që do të kemi qeveri të koalicionit. Apo tenton ta shfrytëzoj këtë opozita? Po, duke e cilësuar këtë qeveri anti-amerikane? Po, ta shte opozita nuk zhjelë mjetë. Dhe më thonë këto, në kërë nuk është shumë fyse, në këptimin, por unë spajtojnë me ato fyret individuale, për ndrysh që këto është shumë normale. Gjitha elementet duhet me shfrizu për me horën për shtetë. Thatë që Kosovësi duhet një qeveri të arshme me koalicion, por rezultatet e sondajëve e paracesin ndryshe, fitu se paracesin vetë vendosin së të kryziu. Po, mendimi e më është që dhe tëtë kështë me qenë ma mirë me pas një qeveri të koalicionit. Ta është a bëhë, ta është bëhët në varet prej vëtuzve. Zyrtarët e vendosin së tonë që do të qeverisim vetë edhe për një mandat tjetër 4 vjeqarë. Do të pjë në rekord të rezultatet zgjedhore. Zyrtarët e vendosin thonë që do t'i marëm 60%. Opozita thotë nuk kalon bi 25%. Ta është këshyrëm ka mesi që aty, ka 40% aty shka për shamë. Pse, cili është argumenti kur thoni që Kosovës i duhet pra një qeveri shumë partijake e një vetëm një? Për atë arsye, një qeveri, unë kisha thonë një qeveri uniteti, se kemë disa probleme nacionalit pas zgjidhura. Nuk e kemë vetëm problemin e Kosovës, në thonë kemë probleme me Serbin, kemë demarkacionin, e kemë asociacionin. Jënë elemente të epe transishme, se via kufitare të ne endër në kushtë, dhe më thonë, për kufizume si kufi ndërkëmtarë. A do tjetë kjo qështje e demarkimit kufirit me Serbin edhe me problematike se sa që është qështje e asociacionet e komunave me shumë i Serbin? Dhe më thonë që ka ndodhe, NATO dhe gjitha këto kalonë në për parlament. Parlamenti është organ përfasus edhe kryesor për zgjidhjen e këtyre problemeve. Asë njës mund bëjë, asë qeveria, asë kusht tjetër. Parlamenti ka me qenë kysh për zgjidhjen e këtyre problemeve.